Migrimi jo i rregullt është lëvizja që kryhet jashtë normave të vendeve të origjinës, tranzitit apo destinacionit. Migrant jo i rregullt është personi i cili për shkak të hyrjes së paligjshme apo mbarimit të afatit të vizës nuk ka status të rregullt në një vend tranzit apo pritës. Ndryshe, mund të quhet edhe migrant klandestin, i paligjshëm apo pa dokumente. Shumë kosovar morën rrugën e migrimit në mënyrë jo të rregullt, për një jetë më të mirë në shtete të ndryshme të botës, por ata që e kërkuan ndër vite nuk e gjetën ashtu siç e kishin paramenduar. Duke migruar në mënyrë të rregullt, do të shpenzoni parat, kohën, mundin dhe do të përfundoni të zhgënjur. Migrantët jo të rregullt shpesh përfundojnë si viktima të trafikimit me qenje njerëzore, që është forma më e rëndë e dhunimit të drejtave të njerëzit. Ky nuk është realiteti që kanë dëshiruar kur kanë zgjedhur këtë rrugë, por diçka krejt ndryshe. Drita Berisha me familjen e saj ka marrë rrugën e migrimit që nga viti 1992 të jetojë në shtetet e ndryshme të Europës për një jetë më të mirë. Vështirësitë që i ka kaluar ajo me familjen e saj nuk ishin asgjë në realitet nga ajo se çka kishte paramenduar. Ndër vitet që kanë kaluar, asaj ju është vështirësuar jeta dhe tani ajo jeton në Kosovë me familjen e saj. Kemi flet me fëmijën në rrugë, nëpër të ura, për funi urës kemi me fëmijë kemi flet. Kemi pas ashtu kontakt me shoqe, na ipshin me hongër, u pastru fëmija shkojshin, a me flet në... s'kemi flet kërka. Na bikë në ushqim me hongër. Gjithë rëgat fëmija pet u ipshin me dishka, lujshin, bojshin, ama natën, ftoft. Shi, na kemi plejt në përruk. Ma shumë në Holland kemi plejt në përruk. A në Gjermani, vesh 3 ditë se s'kena guzu shumë. Milicien e ka zonë. Viti 2013 është viti maj sukseshëm se përket konkretizimit të perspektivës evropiane për Kosovën, sepse në këtë vit, ne kemi nisur edhe negociatat për marveshjën e stabilizim asocimit. Dhe një vendi cili nis negociatat për stabilizim asociim, që është një prej shkallëve të para në proces të integrimit evropian, pa dyshim që konsiderohet edhe nga vetë ana e bashkimit evropian dhe shteteve anëtare si një vend i sigurt, si një vend stabil, me institucione demokratike, me demokraci në konsolidim e siper, prandaj edhe gjasat që qytetarëve tonë të mundësohet e drejta azilit janë të kufizuar edhe pëthuise inexistente, dhe këtë po mundohemi t'ja uspjegojmë qytetarëve. Valir Plana nga fshati Prugovc, gjithmonë ka dashur që të shkoj jashtë vendit për gjetur diçka më të mirë. Edhe Valiri, si shumë të tjerë që zgjodhen këtë rrugë për të arritur në destinacionin e dëshiruar, dhe ai ishte ballafaquar me shumë sfida e probleme që as nuk i kishte paramenduar. Ai kishte paguar shumë para për të arritur në një vend më të mirë dhe me shpresë se do të gjejë një jetë më të mirë për të dhe familjen e tij. Realiteti i ri në Kosovë ka bërë që shumica e vendeve të Europës tani më të bëjnë marrëveshje me Kosovën, që të gjithë këta persona që mundohen të migrojnë në mënyrë jo të rregullt të kthehen në vendin e tyre të origjinës. Sot Valiri jeton në Kosovë dhe është përfitues i grantit qeveritar për të riadhësuarit. Rruga prej Kosovës për Suedi normal ka qenë bukur e gjatë. Thash që shumë ka pas probleme në Subotici, ato ka qenë vanesat në vaja, po kështu që për rrugën që u bona nuk e kemi menu që e bëjmë qatë rrugë ka që gjatë. Na kemi menu që kemi pas një rrugë ma të shkurt, mrena 48 urve, 48 urve me mërin shtetin e Austrisë, ato ku e kemi pas edhe cakun që e kalujmë qatë shtetë, ato kemi kom pak ma të lirë për hakë. Kryesore kemi pas veç Hungarinë me kalu. Po ato kemi nejtë bukur gjatë. Ato kanë qenë, thuje se, ditë shtira, se nuk e kemi minu që ato ditë, për dhe o dashë me nejtë pas tjetër, thuje se mshelë veç buken që a kemi posë porositën. Na prej ato kemi shku në Gjermani. Gjermani kemi pauzu e, si të them, një 5 ditë, 5-6 ditë, dhe isa kemi pushu pak, jemi qëtësu, edhe e kena bo cak që me shkuar për Suedi. Edhe kemi marrë rrugën prej Gjermanisë, me anije, prej ato jemi shkue në Göteborg, qytetit Suedes, ka qenë anija e madhe, 12 urshe rrugë kemi bo, krejt në Peruje ka kaluë,
edhe në Göteborg kemi mrinë mëngjes. Prej ato, prej mëngjesit, kemi vazhduhe një 30 km me një taksi, edhe kemi shku Piken, ku pranohet azili në shtetin Suedes. Duke pas parasysh që numri i migruzve ilegal është në rritje e sipër në BE, ju keni parasysh edhe krizat të cilat kanë ndodhur edhe në Afrikë, për shembull Libia, Siria, tani dhe vende tjera ku numri i migruzve ilegal ka ose jo i lehtëshëm është rrit në shtetet anëtare të BE-s, BE-a dhe shtetet anëtare të zonës Schengen respektivisht kanë ardhur në përfundim që këta numra janë të paqëndrueshëm. Edhe kriza ekonomike ka kontribuar në këtë drejtim dhe ata kanë vendosur që të forcojnë mekanizmat e tyre për të readresuar shtetasit e vendeve të cilat migrojnë në mënyrë jo të rregullt në BE. Dhe në këtë aspekt është konsideru që Kosova tani më nuk është shtet në rrezik, nuk ka konflikt në Kosovë, nuk ka luftë në Kosovë. Dhe gjithashtu edhe në shtete tjera të rajonit perëndimor, të Ballkanit perëndimor, dhe në këtë aspekt ata kanë vlerësuar që numri i migruzve jo të rregullt nga i tërë Ballkani perëndimor duhet të bjerë drastikisht, jo të rritet. Dhe këtu domthonë është bërë ajo lidhja logjike ku prej vendit tonë, prej Kosovës, është kërku që ne të readresojmë dhe të njëjtën kohë të reintegrojmë sa më mirë ata shtetas tonë në sistemin e Kosovës, pasi që qëllimi është jo vetëm të readresojnë, por edhe të qëndrojnë në Kosovë. Mos të kthehen përsëri duke migru në mënyrë jo të rregullt në zonën Schengen. Nga programi i reintegrimit, mbështeten të gjithë personat e readresuar, qoftë readvesimi vullnetar, qoftë readvesimi me dhunë, mirë po mbështetja bëhet gjithmonë në bazë të kritereve të përcaktuara me rregulloren për integrimin e personave të readvesuar dhe menaxhimin e programit. Për secilën fushë përfitimit janë të cekura decidivisht kriteret që duhet plotësohen për mbështetje nga ky program. Personat e readvesuar, përveç mbështetjes nga programi i reintegrimit, pra që përfitojnë benefite dhe mbështetje në reintegrim, mbështeten nga zyrtarët kompetent edhe në regjistrim në librat e gjendjes civile dhe pajisje me dokumentacion civil, cilat janë si parakushte për përfitim nga skemat tjera të programit reintegrim. Regjistrimi i rasteve fillon qysh në momentin e readvesimit, pra personat e readvesuar regjistrohen në këtë sistem në momentin e readvesimit në Kosovë dhe për cilat mbështetja edhe ndihma gjatë procesit të reintegrimit deri në reintegrimin e plotë tyre. Shërbimet e mbështetjes regjistrohen nga zyrat komunale për kthim dhe komunitete, të cilat janë edhe pikat kyçe të kontaktit për personat e readvesuar, ku ata drejtohen dhe i parashtrojnë kërkesat për nevojat e tyre për mbështetje nga programi i reintegrimit. Migrimi si procesi përhershëm i lëvizjes së njerëzve si dhe rritja e vazhdueshme e numrit të migrantëve dhe problemet që ndërlidhen me këtë kanë ndikuar që migrimi të gjendet në qendër të vëmendjes në shumë shtete të botës. Pothuajse të gjitha vendet pa dallim ballafaqohen me sfida që ndërlidhen me migrimin, qofshin si vende të origjinës, tranzitit apo vende të destinacionit përfundimtar. Kjo bëhet edhe më aktuale në ditët e sotme, posaçërisht duke pasur parasysh faktin se parafërsisht vlerësohet se në ditët e sotme jetojnë diku rreth 214 milion njerëz jashtë vendit të vendlindjes së tyre ose 3% e numrit të përgjithshëm të njerëzimit dhe se ky numër ka pësuar rritje. Në më shumë se 90% kanë pranuar përgjigje pozitive për të riadhësuar. Të gjithë këta persona në forma të ndryshme kanë provuar që në mënyrë jo të rregullt të migrojnë në përvendet të ndryshme të botës. Në mënyrë që të vetë diesohen, qytetarët e Kosovës janë duke u bërë fushata të ndryshme që migrimi jo i rregullt nuk ja vlen dhe Kosova është duke shkuar rrugës së liberalizimit të vizave. Kushte këto që duhet respektohen nga të gjithë qytetarët në mënyrë që Kosova të jetë në listën e bardhë të BE-s dhe që qytetarët të mund të lëvizin lirshëm. Jeta, që në një nga ta që 20 vjetë për bjenë jashtë, a ma mërës këmë ditë, që në më knaqë edhe atje, si tjertë shoqës e ishisha.
s'ko mujtë pëzoni qitë fëmija lypshin e kumë në për me ima unkër, në sen, me bo, në s'ko mujtë për veti. Po duke fëmijëve, si që dhe në sen ma të lirë, me e ble, me punë të shpi ma unkër, mama dhe dalim që tu jo, mam. Vishin lojnat e fëmijëve, a dalim jo, se në zetë, s'mina me dalim. Nësë kisha pare, me e plëtsu kushtet e fëmijëve. Po duke pak, mi rajë fëmijën. Jo se në zetë, jo kështu, jo, s'po gëzojnë e medale. Te ku rritën fëmija pak, e gjalli matë pak punoj, këdha i në sezën. Qështu kemi jetu. Pak i sa ka qenë total prej re Kosovës si ku morë rrugën deri në shtetin Suedës, ka qenë 6.000 euro. Kjo pak i sa ku këmë dhe marveshje, masit më rrish, në pikin ku e kam posë, qëllimin më naqonë në Austrin, shtetin Austris, ato ka qenë 2.000 euro për person. Para se me mri, porët nuk jenë dhonë, kur jemi shku atje, porët jenë marë, dhe me thonë, nuk ka posë me bo pagesa para se me mri diri ato. Ato anej ka qenë pagesë tjetër, krejtë kje shumë ka kushtu 6.000 euro, parot gatshme që jenë dhonë për mu dhe për grua. Irregular migration is a problematic phenomenon and considered as such by most and all European member states. The reason why it is negative is also because in general people are being returned from the countries if they illegally migrate there and they are found there, because Kosovo has so-called readmission agreement with most EU member states, as well as people will not be given the asylum status because for most countries Kosovo and the neighboring countries are considered so-called safe countries. In Western Europe the asylum seeker numbers from Kosovo, for example, increases. This will have an immediate negative effect on the visa liberalization process, and people that are being returned after having found illegally in these countries, there is a number of negative consequences for the individuals as well as for the overall process that Kosovo is undertaking with the EU right now. Ka kaluar koha kur qytetarët tanë kanë kaluar në për vështirësi, si që është rasti i Tisës, pastaj llogorit në Francë dhe Hungari, për të kërkuar një jetë më të mirë dhe një ëndër evropiane. Liria e lëvizjes është e shejtë, por në anën tjetër nuk ja vlen edhe humbja e pasurisë ose shpenzimit të gjithë kursimeve për të bërë një kërkesë azili e cila do të kthehet mbrapa shumë shpejt dhe pastaj qytetarët tanë do të ballafaqohen me problemet ekzistenciale të cilët i kemi gjithë këtu në Kosovë, si që është akomodimi, punësimi dhe mbi të gjitha arsimimi dhe shëndetësia më e mirë. Prandaj mesazhi im është që duhet të mbështetur institucionet në përmbushjen e kritereve, ta luajmë rolin ton kritik kur ka dhe kemi pasur mjaft dhe vazhdoj që mos të përsëriten, si që është rasti i pasaportave ose i kontratës për riadhësim. Por në anën tjetër, me zbatimin për pik të udhërfysit, për një periudhë disa vjeqare mund vim deri të qarkullimi i lirë, i cili do të na mundësoj pastaj një planifikim më të mirë të migrimeve. Tek e fundit është drejt elementare si cilit njeri për të kërkuar një jetë më të mirë dhe aji ajo vendosë se si do të jetoj vetë, jetën e vetë. Republika e Kosovës ka ndërmarrë një varg masash me qëllim të menaxhimit sa më efikas të migrimit, si dhe zvoglimit dhe parandalimit të efekteve negative që burojnë posaçërisht nga migrimi jo i rregullt. Në këtë aspekt, Republika e Kosovës ka hartuar dhe miratuar një varg ligjesh dhe akte nënligjore, dokumente strategjike dhe dokumente të tjera. Në mesin e këtyre vlen të veçohen ligji për azilin, ligji për të huajt, ligji për kontrollin e kufirit, Ligji për shtetësinë e Kosovës, strategjin për menaxhimin e integruar të kufirit, strategjin për luftimin e trafikimit me njerëz. Po ashtu, qeveria e Republikës së Kosovës ka lidhur një numër të marrëveshjeve bilaterale me shumë shtete për ripranimin e personave dhe bashkëpunimin policor dhe është në proces të negociimit të një numri të marrëveshjeve të tilla me disa shtete tjera. Policia e Kosovës dhe prokuroria e shtetit po punojnë vazhdimisht të shkatrojnë rjetet kriminale që e lehtësojnë kontrabandimin e qytetarëve tanë, sepse me kodin penal ky lloj lehtësimi definohet si kontrabandim e migrant, dhe
gjatë këtij viti ka pasur rezultate të prekshme nga ana policisë tonë dhe prokurorisë shtetit për të shkatruar grupet kriminale që në shkëmbim të shumave caktuara të parave u mundsojnë qytetarëve tonë të migrojnë në vendet e bashkimit evropian. Dhe këto janë ato faktorë shtyc cilët ne po i adresojmë. Ndërkohë janë edhe faktorët tërheqës cilët duhet i adresojmë vendet e bashkimit evropian. Ta zonë në Francë, ende Kosova nuk listohet në listën e vendeve të sigurta dhe kjo e zgjat procedurat e shqyrtimit të rasteve të azilit nga ana e autoritetit franceze për qytetarët tonë. Në momentin që Kosova të vendoset në listën e vendeve të sigurta, atëherë edhe procedurat do të jenë më të shpejta dhe ne kemi marrëveshje të ripranimit me këto vende në mënyrë që qytetarët tonë brenda një periudhe të shkurt kohore të shqyrtohet kërkesa për azil dhe brenda një periudhe të shkurt kohore dhe të riadësohen. Dhe kjo padyshim se do ta ul trendin kërkesave për azil në vendet e BE-s nga ana e qytetarëve tonë. Vetë theksohet se edhe vitin e kaluar rezultatet kanë qenë të ngjashme, sidomos në fushën e luftimit të kontrabandimit me migrant, po gjithashtu edhe trafikimit të meçanë njerëzore dhe trafikimit me narkotik. Dhe kjo gradualisht po ndikon dhe po shërben që të krijohet një ambient më i sigurt sa i përket rrezikut që vjen nga krimi organizuar në Kosovë. Ne këtë vit kemi pasur synim që të fushën ose pjesën e parandalimit dhe luftimit të krimit të organizuar të orientojmë edhe në aspektin ndërkombëtar, me qëllim që të goditen grupet e organizuara kriminale në nivel ndërkombëtar, sepse dihet mirëfilli që krimi i organizuar i ka lënë kufit e vendit, është krim transnacional ose transkufitar. Në këtë vazh ne kemi arrit të ngrisëm bashkëpunimin me shumë shtete ose me shumë vende. Jemi shku shumë marrëveshje të bashkëpunimit që kanë ndihmuar në këtë drejtim, sa i përket kontrabandimit me migrant. Ne kemi ngrit jashtëzakonisht shumë efikasitetin këtë vit krahasuar me vitin e kaluar. Vetëm këtë vit ne kemi hetuar 10 raste të krimit të organizuar që ka të bëjë me kontrabandimin me migrant dhe nga këto 10 raste janë arrestuar 50 persona edhe është arrit të identifikohen diku 150 viktimat e trafikimit me migrant. Gjitha këto janë kritere që janë parapo edhe në ndërfysin për liberalizim vizave dhe mendoj që ne kemi dhënë kontribut jashtëzakonshëm falë përpjekjeve të vazhdueshme të gjitha struktura për shi policinë e Kosovës, po edhe institucione tjera që e kanë mbështet. Zyrtarët kufitar në pikat e kalimit kufirit sigurohet që dikush shalë shonë Kosovën, i plëcon kushtet edhe për me hinë në shtetin e tretë, sepse ai duhet deklarohet destinacionin e tij se ku do të udhtojë dhe të sigurohet që ai plëson kushtet. A ka vizë, nëse kërkohet viza për shtetin e hyrjes, a ka mjete të mjaftueshme për kohën të cilën deklaron se dëshiron të qëndrojë nga shteti. Nëse kalon tranzit, ai plëson kushtet me hinë në shtetin e tretë. Mos ka ndonjë ndalesë në sistemin tonë të kontrollit kufitar. Do thotë kjo është një masë që parandalon një kalim paligjshëm të kufirit të Kosovës ose një mundësi migrimit paligjshëm në shtetet e Evropës ose shtetet e Shengenit. Dhe kemi mjaft raste kur shtetasve kosovar ju ndalohet dalja nga Kosova pikrisht për shkak të mos plotësimit të kushteve. Kanë dokument valid, por nuk kanë vizë, nuk kanë mjetet mjaftueshme, nuk e shpjegojnë qartë qëllimin e shkurjes në shtetin përkas dhe ndalohet dalja nga Kosova, sepse nuk dëshirojmë që këto kosovarë pasantajt nga shtetet e Evropës të kthehen në Kosovë si pasager të paligjshëm dhe kjo është një vërejtje që jepet edhe në procesin e liberalizimit të vizave, sepse fund çdo viti përmbledhet analiza e riskut nga Frontexi dhe nga agjencitë tjera evropiane dhe atje në statistika reflektohet se sa kosovarëve ju është refuzuar në shtetet e Shengenit. Kosova ka një sistem shumë funksional, mendoj, në sa i përket menaxhimit në fushën e azilit. Për këtë ka krijuar edhe mekanizma, siç janë si nga ana legislative dhe procedurale, po ashtu edhe nga ana pritjes edhe kushteve të pranimit për azil kërkues, akomodimin e tyre dhe për gjitha shërbimet tjera publike që janë nevojë për azil kërkuesit. Sa i përket kritereve, në përgjithësi në fushën e azilit mendoj që janë plotësuar shumica prej tyre. Dhe besoj që në të ardhmen do të punojmë dhe do të përpjekemi sa më shumë që të plotësojmë të gjitha kriteret, por në përgjithësi në fushën e azilit ka edhe sfida. Edhe është një fushë shumë e gjerë, edhe vendet që e kanë edhe të avancuar këtë sistem kanë sfida.
Mendoj që ndoshta do të përmendja edhe këtu dy sfida që janë me rëndësi, do të përmendja integrimin e azil kërkuzve pas njohjes së statusit e azilit, po ashtu edhe kthimin e tyre të azil kërkuzve në vendin origjinës kur vendimet e tyre janë negative. Në këtë aspekt, edhe vendet që kanë një përvojë shumë të madhe kanë sfida dhe besoj që me krijimin e mekanizmave edhe këto sfida do të eliminohen dhe besoj që do të plotësohen gjitha kriteret sa i përket fushës së azilit. Me marrëveshjet e ripranimit, Republika e Kosovës ka marrë autorizimet që shtetasit e vet dhe personat e tretë, të cilët e kalojnë përmes Kosovës në Bashkimin Evropian në mënyrë të paligjshme apo janë duke qëndruar në mënyrë të paligjshme, ata automatikisht kthehen në vendin e origjinës së tyre në bazë të marrëveshjeve për ripranim. Me këtë do të kuptojmë që Republika e Kosovës i pranon ka shprehur vullnetin për të ripranuar shtetasit e vet, edhe ky ripranim bëhet shpejt, me këtë në kupton që ata të cilët e mësyn rrugën e migrimit ilegal, duhet me pas qartë se për një periudhë shumë të shkurtër, kthehen në vendin e origjinës, si dhe pasojat të cilat e shtetet antare mund t'i vendusin për ato vende, duke përfshirë edhe ndalesën për rihyrje në vendet e zonës Schengen për vitet caktume. Sulejman Elshani është gazetar në radion Romano Abazo. A i ndër vite punon këtu dhe njëra ndër temat që a i ka prekur në emisionet e ti është edhe migrimi jo i rregullt. Vetë diesimi i komunitetit RAE për migrimin jo të rregullt ka qenë temë diskutimi disa herë dhe tërë kjo është në funksion të asaj që mos të mirët rruga e migrimit jo të rregullt. Ai mundohet që përmes këtij stacioni të reflektojë te ky komunitet në mënyrë pozitive dhe të gjejë një perspektivë më të mirë në Kosovë, sepse mënyrat e migrimit jo të rregullt nuk janë edhe zgjidhja më e mirë. Duke marrë parasysh që situata ekonomike në Kosovë shumë të rinjë janë të interesuar të jenë të vinë dejnë të parja, të punojnë diçka në Kosovë, të vinë dejnë të parja edhe në çdo mënyrë të dalin jashtë Kosovës, duke marrë parasysh që situata ekonomike është ajo e cila i detyron të rinjët e komunitetit rom të jenë të dalin jashtë Kosovës për një jetë më të mirë dhe për një të arritur më të avancume dhe kështu të jenë pjesës integruese të shteteve të Evropës. Në komunën e Prizrenit, në këto tre vitet e fundit, kemi raste që shumë prej pjestarve të komunitetit Rom, Ashkali dhe Egjiptas kthehen prej shteteve të Evropës, duke marrë parasysh që... Këthin Holland, ma mire kom vendosë, ashtë ma mire po këthin në Kosovë, për di bile pak stresin e fëmive ja upi. Që të gjithë me stres, o milicia po vim për në marën, o kështu, bile e kena vendosë me fëmi, apo këthejnë për Kosovë, ma mirë stresi pak na hup, se gjithë me stres, gjali 17 vjetë, shumë i dopë to, se këtë me stres janë fëmija. Pak dikush me trukit në teja, zilja, fil, ha, po tutën fëmija. Ano, kur ka arë, kur i kon këthu gjali në Kosovë, s'ka mujtë menajtë. Ju ka dokë shumë keqë këtu, ca e normal atje ka le. E ka patë shumë shtirë tu, te ku e kom njëftu pak me shoqni. E këta Prishtinës, Ministria Prishtinës, i në konë me djalin kanë folë, e ja kanë pruqet laptop djalit, me e kalu koha pak, ti më smjaru gjungët, se në shkollë nuk o të shku. Si, dy vjetë, atri jemi këthy, shkolla se alas shkollë nuk o të. Se Filipin do letra atjejt, fër shka ka kërë shkollë, cilën klasë u konë, ama mu së pinë zerën në ta litra. Unë e krejtë këtë rrugë që ka ku marë, prej këtu, prej 2008-ës, e deri në 2010-ën, që ka ku përjetu atje, e tash këtu, rrugën me marë, për jashtë Kosove, unë e thëmë që nuk javlen me marë. Nuk javlen me marë, se një person që e merë këtë rrugë, a i nuk e din, se qysh është mirë atu me shtetet evropiane, Kosova. Ata e din që Kosova është veni pavarën edhe e menuin edhe e din që po vjen tu punu në Kosovë. Këta deklarujnë që gjithherë është tu punue në këtë shtetë. Atje automatikisht për leje qendrim shtete evropiane ato automatikisht refuzuhen.
Për këtë arsye ne edhe kemi ftu dhe vazhdojmë të ftojmë që mos të migrojnë në mënyrë jo të rregullt, por edhe nëse po më edhe ata që kanë migruar, kur të readresohen në Kosovë, të drejtohen institucioneve konkrete, duke filluar nga niveli komunal deri te ai qendror, për të kërku përkrahjen e nevojshme për ta. Në këtë mënyrë ne kemi kriju mekanizmat e nevojshëm, dhe ata mekanizmat tani më janë në detyrë dhe janë duke ndihmuar të gjitha atyre që kanë nevojë.